Megjithse jemi zyrtarisht në sezonin turistik, mungesa e vrojtuesve në stacionet e plazheve vijon të mbetet problem. Nga 240 stacione plazhi në vijën bregdetare të Lezhës, vetëm 80 prej tyre janë të pajisura me vrojtues, duke plotësuar kështu vetëm 1/3 e numrit të nevojshëm. Zëvendës presidenti i Federatës Shqiptare të Vrojtuesve, Robert Neçaj, thotë se mbetemi në nivelin e një viti më parë dhe se shihet një frenim të rinjve për të bërë roje bregdetare. Pra thirrja është brezi i ri ta afrohet rreth këtij sporti sepse ka edhe përfitimet e veta sezonale përgjithsisht për studentat. Sipas tij në vijim do të ketë kontrole në mënyrë që ata vrojtues që janë të gjendën në vendin e punës, ndërsa thekson edhe faktin se një vrojtues nuk mund dhe nuk duhet të mbuloj më tepër se një stacion plazhi. Gjithashtu i bëhet thirrje edhe agjencisë kombëtare të bregdetit, e cila ka tagrin të monitorojë dhe të raportojë mënyrën se si plazhet janë hapur këtë vit, që të mos ketë shkelje të ligjit. Pra, mos të hapen plazhe pa vrojtues dhe njëkohësisht plazhet të cilat janë të hapura, të jenë të hapura brenda standardit. Mos të ketë një vrojtues më shumë se sa një plazh të hapur. Pra, të jetë një vrojtues për një plazh, jo një vrojtues për më shumë se një plazh. Neça ju bëri thirrje dhe bizneseve të jenë më të ndjeshme, pasi duke pajisur stacionet e plazheve me vrojtues të licencuar, garantojnë edhe jetën e pushuesve që janë klientë të tyre. Por edhe për subjektet të cilat heqin detyrimin ligjor që çfarë do rasti të ndodhin janë brenda aktit normativ, por edhe si thush edhe turistat ndjehen të sigurt dhe vendi do ketë turizëm mjaftueshëm. Mungesa e vrojtuesve të plazhit në sezonet e kaluara ka qenë një problem shqetësues, pasi nuk janë të pakta rastet kur pushuesit humbin jetën, ndërsa edhe këtë sezon duket se situata nuk ka ndryshuar shumë.